Policia italiane pohetohet për të zhurmuar vrasësin e 34-vjeçarit shqiptar Claudio Myrtaj, i cili u ekzekutua me një plumb pistolete me silenciator në zdruktarin ku punonte. Ndërsa motivet e xhelozisë mbeten pista kryesore e vrasjes, hetuesit kanë mundur të ndërtojnë edhe skemën e vrasjes të ndihmuar edhe nga kamerat e sigurisë në një punishte zdruktarie në qendër të Vernante. Sipas hetimeve, shqiptari dyshohet të jetë ruajtur nga autori i ngjarjes. Pasi ky i fundit është afruar dhe ka qelluar me një plumb në kokë në kohën kur ishte vetëm. Kamerat e sigurisë kanë regjistruar se pak para krimit nga zdruktaria ka dalë pronari i saj. Goditja ka qenë fatale për të riun, i cili ndonse u dërgua me urgjencë drejt spitalit nuk mundi të bijetonte. Ishte vetë pronari i zdruktarisë, ai që njoftoi policinë për ngjarjen pasi kur u kthye e gjeti të riun shqiptar të gjakosur. Deri më tani janë marrë dëshmitë e të gjithë personave me të cilët bashkëpunonte shqiptari, si dhe të dashurës së tij. Sipas mediave italiane, puna në zdruktari ishte puna e dytë për shqiptarin me origjinë nga Vlora që jetonte në Itali prej 2 vitesh. Ai rezultonte të ishte i regjistruar edhe në një katjer për ndërtimin e rrugëve.